Përshëndetje, jeni me televizionin publik të Kosovës dhe përfillojmë lajmet orës 12. Ministria e Punëve të Brendshme lansoi fushatën ndërgjegjësuese kundër të shtënave festive Festo me zemër, jo me armë. Hapjen e kësaj ceremonie bëri Blerim Gashani, zëvendës ministri i Punëve të Brendshme dhe njëherësh koordinator nacional për kontrollin e armëve të vogla, të lehta dhe eksplozivit. Ai tha se nevojitet që të avancohet niveli i sigurisë në vend. Ndërkaq ministrja e jashtme Donika Gërvalla, e cila ishte pjesë e kësaj ceremonie, tha se arma nuk është mjet për fest. Statistikat tregojnë që armët pa leje, që janë në përdorim të paleqshëm nga qytetarët, janë shkaktar i pjesës dërmuese të vrasjeve. Edhe pse zotrimi i paleqshëm i armëve të zjarrit dhe armëve të ftofta është në rënje çdo vit, kjo dukuri ende mbetet kërcënim për rendin e sigurisë publike në Kosovë, por edhe shqetësim për institucionet e sigurisë. Policia e Republikës së Kosovës në baza vjetore konfiskon paraprësisht 1500 armë ilegale të llojeve të ndryshme çdo vit. Përdorimi i armëve zjarrit është një problem i cili prek shumë shoqëri, jo vetëm tonën, mirë po fatkeqësisht e prek edhe tonën në ato ditë të cilat janë për të festuar dhe ato ditë të cilat duhet të sjellin gëzim në familjet e tyre dhe jo si që ka ndodhur në të kaluarën nga njëherë edhe kop. Prandaj, arma nuk është mjetë për fest. Arma nuk simbolizon gëzim, por ajo është e rrezikshme dhe sjell vetëm gjithërim. Policia e Kosovës është një nga policitë më të suksesshme dhe më profesionale, jo vetëm në rajonin tonë, por edhe në kontinentin evropian. Dhe prandaj qytetarët kanë besim të plot në të. Ecim tutje i shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Beslim Zyrapi, edhe sot po e vazhdon dëshmin në çështja ndaj krerëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit. Sa po filloi seanca gjyqësore, mbrojtja kërkoi sqarime se pse i është hequr kollarja Jakup Krasniqit, duke shtuar se ai edhe në të kaluarën ka mbajtur kollare. Mirpo, kryetari i trupit gjykues tha se nuk është i njoftuar për këtë çështje. Ndërkohë pyetjet për dëshmitarin Zyrapi ka vazhduar mbrojtja e Thaçit përmes avokatit Luka Mishetiç. Do të trajtoj një aspekt me hyrjen e ndërruar gjykatës përpara se të vijë dëshmitari në sallë, ju lutem. Zoti Krasniqi ka pas një kollare sot në mëngjes dhe ja e kanë hequr. A mund na thotë dikush pse i është hequr kollarja zotit Krasniqi sot paradite? Gjykatësi, të jemi sinqert, as që e kam haberin, po do interesohem dhe do ju them. Ala gendra, ju lutem sa më shpejt na jepni këtë informacion, do e vlerësonim. Gjykatësi, më merr mendja. Nuk po them asgjë. Do interesohem. La gendra, sa për proces verbal, zoti Krasniqi këto kollare e ka veshur dhe herë të tjera në sallën e gjyqit. A mund ta dim arsye pse i është hequr kollarja? Gjykatësi, ju thash që do interesohem, do t'ju them. Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kujtuar vëllezrit Bytyçi në përvjetorin e rënjes. Haradinaj ka thënë se shteti sërb përpos që i ekzekutoi pa gjyq, vazhdon me ignorimin e krimeve dhe me dekorimin e kriminelëve të luftës, me styre dhe ata që dyshohen se vran vëllezrit Bytyçi. Agron Yll dhe Mehmet Bytyçi, shtetas amerikan, si shumë vëllezër e motra kishin lënë ëndrën amerikane për t'u bashkuar ushtrisë qirimtare të Kosovës në momentet më vendimtare për atdheun, ka thënë Haradinaj ndër të tjera. Pas shqetësimeve mbi numrin e konsideruar të ankesave të drejtuara në Inspektoratin Policor të Kosovës lidhur me rregullsinë e procesit të gradimit për rreshter, ky institucion ka bërë inspektimin e jashtëzakonshëm lidhur me vlerësimin e menaxhimit të procesit të gradimit për rreshter, për çka ka nxjerrë edhe një raport. Në njoftimin e IPK-s thuhet se ky proces është bërë me kërkesë të kryeshefit ekzekutiv dhe se qëllimi ishte të vlerësohet integriteti i procesit të gradimit dhe të hidhet dritë mbi rregullsinë e tij.
IPK në kuadër të raportit ka dhënë 8 rekomandime që kanë të bëjnë me nevojën e rishikimit të harmonizimit të bazës ligjore që rregullon procedurën e gradimit për zyrtarët. IPK, siç thuhet, pret nga drejtori i përgjithshëm i policisë që të ndërmarrë veprime për të evituar çfarëdo dobësia apo lëshimi në këtë proces të gradimit, duke e konsideruar raportin e inspektimit si pasqyrues të gjetjeve që mund të kenë dëmtuar besueshmërinë e mbarvajtjes së procesit në fjalë. Policia e Kosovës për rajonin e Pejes u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të jenë të kujdesshëm të shmangin ndezjen e zjarreve dhe të raportojnë apo lajmërojnë autoritetet për çdo person të dyshuar që mund të jetë i përfshirë në raste të tilla. Përmes një komunikate për media, policia tha se duke ju referuar temperaturave të larta gjatë këtyre ditëve dhe përvojave nga vitet e kaluara, zjarret shkaktojnë rrezikim të përgjithshëm dhe pasoja të rënda kudo që shfaqen. Tutje thuhet se policia do të ndërmarë masa ligjore ndaj të gjithë atyre që në një formë apo tjetër rrezikojnë jetën apo pronën e qytetarëve, qoftë qëllimshëm apo përmes pakujdesisë së shfaqur në çfarëdo forme. Ecim tutje, 5 raste të dhunës në familje janë raportuar nga policia në raportin 24 orësh. Në rastin e parë në Fushë Kosovë, policia ka raportuar se ka arrestuar të dyshuarin pasi kishte ushtruar dhunë psikike e fizike ndaj dy viktimave gra, të cilet i është sekuestruar edhe një thik. Në Pej janë regjistruar 2 raste të dhunës në familje. Në rastin e parë, dyshuari është dërguar në mbajtje pasi kishte ushtruar dhunë fizike ndaj anëtarëve të familjes, ndërsa rasti i dytë i përleshjes pas një mosmarrveshje mes një gruaje dhe një burri ka vazhduar me procedurë të rregullt. Gjithashtu në Vushtri janë raportuar 2 raste të dhunës në familje. Në rastin e parë është arrestuar dhe dërguar në mbajtje i dyshuari pasi ushtroi dhunë fizike ndaj dy viktimave, ndërsa në rastin e dytë viktima ka pranuar tretman mjekësor pas dhunës fizike nga i dyshuari, i cili është liruar në procedurë të rregullt, derisa për viktimin është lëshuar urdhër i mbrojtjes. Franca zhvendoset politikisht në të majtë pas zgjedhjeve të mbrëmshme parlamentare, por rreziku i paralizës politike është i mundshëm pasi asnjë blok nuk siguroi shumicën e votave. Franca po përballet me një parlament të varur, ndërsa negociatat do të nisin sot për të formuar një qeveri pasi një rritje e papritur e krahut të majt bllokoi përpjekjen e Marine Le Pen për të sjellë në pushtet të djathtën ekstreme. Fronti i Ri Popullor i Majt doli si forca dominuese në Asamblejnë Kombëtare pas zgjedhjeve të së dielës, por asnjë grup i vetëm nuk siguroi një shumicë, ndërsa Fronti Popullor mund ose duhet të formoj një qeveri të pakicës ose të ndërtoj një koalicion të gjere të vështirë. Rezultati i dha një goditje dhe presidentit Macron me një parlament jashtëzakonisht të fragmentuar, pasi do të adopsoj rolin e Francës në BE dhe më gjerë dhe do të bëj të vështirë për këdo që të shty një agjend të brendshme. E Majta fitoi 182 vende, Alianca Centriste e Macronit 168, dërsa Tubimi Kombëtar i Le Pen dhe Aleatët 143, si pas Ministrisë së Brendshme të cituara nga Gazeta Le Monde. Si pas logikës së institucioneve tona, Emmanuel Macron duhet të ftojë sot zyrtarisht Frontin e Ri Popullor për të emëruar një kryeministër, ka thënë udhëheqësja Gjelbert Marin Tondlier, një nga figurat kryesore të Frontit Popullor që shihen si kandidat të mundshëm për postin e kryeministrit. Ndërsa kryeministri në detyrë Gabriel Attal tha se do të jep dorëheqjen e tij, por nuk ishte e qartë nëse presidenti do ta pranonte atë më njëherë, duke pasur parasysh detyrën e frekshme përpara për të krijuar një qeveri. Attal ka thënë se do të ishte i gatshëm të qëndronte në një rol kujdestar. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 12:00. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.